Hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Duhej t'i jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Kryengritjet e mëdha të pambarësisë në vitet 1910, 11, 12 e tronditën dhe e dobësuan mjaft forcën ushtarake të perandorisë osmane. Duke përfituar nga kjo, shtetet fqinj nisën luftën ballkanik. Ushtritë e tyre nuk u mjaftuan me çlirimin e tokave të veta, por vazhduan mësymjen për aneksimin e tokave shqiptare. Në këto çaste të vështira për fatet e Adheut, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar vendosi të mblidheshin në kuvend përfaqësuesit e gjithë krahinave të Shqipërisë. Politikani i shquar Ismail Qemali u ngarkua të bënte përpjekjet e duhura diplomatike në përkryqë qytetet e Evropës së shkurdhur. Te zodiani. Çështja e Shqipërisë është e siguruar. Merrni të gjitha masat për delegatët e krahinave. Nisem për Durrës, Ismail Qemali. Ti duhesh doravitur, more djalë. Këtu ka telegrame për të gjitha krahinat e Shqipërisë. Të jepen me njëherë. Sërdron, zot jam. A dhe të gjo këtu? Ke në dorë lajmin për nisjen e delegatëve? Pa që këm në mbarë, more birë. Dhe të përshë, ja. Ti, zoti Selman, blith njerëzit armatosit. Si urdo. Ti, zoti Dhima, nisu për Hima. Si urdo. Sami e fendi. Edhe ti. Thank you.
ke kështu? Halldupi po të ndjek? Më falni, po kam lajme shumë të mira. Më ndesi Ismail Qemali po mbri në Durrës. Vërtet? Gjithë vërazien kështu u rrinë mbyllur. Nuk do të rrinë mbyllur, jo. Ja, edhe ne do të qëndisim flamurin për ditën e shënuar. Julum. Mirë se vjeni sa te. Po e ma vreu rrugë një fotografe më zgjati këto. Meri tha se po të vinë serbët puna parë që do të bajnë do të djegin këto fotografi. E ju mund i runi ma mirë, kështu më tha. Si e sa li drenisa? Po që me neri. A jeni burra? Po këto janë lufta tonë o burra. Po, bashkja ta. Hej, me nëzi do këti Idris Seferi. Ku është, Martis? Qëtë veko? Shka i duen resmet Idris Seferit? Turqit e njojnë dhe pato. Po e kanë pa mirë me i dan të luftës. Këto i duen historisa, Lidrenica. Sidomos tash që do të formojmë shtetin tonë. Atëherë, vëllazëm, mos u mbasim ko. Ora e Shqipnis po bie. Në Komitetin e Shpëtimit Kombëtar ishim marrë veshjes bashku të zgjidhnim qytetin më të përshtatshëm për ngritjen e flamurit. Tash që veriu i Shqipnis rrezikohet nga ushtritë serbe malezeze, duhet që ky qytet jetë sa më larg dynë. Ismail Qemali na porosit nisin delegatët për në Durrës. A jena një menje me të? Një ashtu të bërë. Mendojmë që të tërgojmë në emrën e tanë në Karahinave të Kosovës, isa bëlletinin me trimat e vetë. Ata do t'jenë edhe në mbrojtjen e shtetit të ri shqiptarë. Kurse na do të qëndërim këtu, për me i dalë zotë vendit e për me pengue u shtritë serbe. A ke gja me thani, Sabik? Shka me thane, o sanë Brishtina? Asgja ku jemi i tanë bive të mi nuk mundet me shpërbly në derin e matë që pëmbani në këtë lidhe dytë për Izraelit. Ju falim nërës juve e tanë Kosovës. Rovë Shqipnia. Në mbetë gjithë jetë rëvesit të dalim e të apresim e t'i puthim dorën hasmit të perandorisë. Mos duhet të rëdhërojmë divizionin që kemi mbërthyë në qadere për t'i siguruar qëtësinë vlojatit. Mos unë zitoni, general. Në radhë të parë duhen njohër mirë qëllimet e ti. Sa herë që ka zëbëritur në Shqipëria, i kur nuk ka ardhur për të mirën e perandorisë. Sa klamë, pasha. Për të ashtinë e nuk e urdhëvejmë do të. Edhe konflikti me Shqiptarët në mungonë. Allah! Nuk jemi në gjenë të bëjmë do të zapë një krushtar në autësh. Do të ishte mirë që gjatë gjithë këtyre viteve të kishim mundur të zbutnim këte miletë. Duke i mahuar gjithë shka në me duar tona, kemi shtyrë në kryengritit e vazhdushme të cilat në fundit e raskapitën për andorinë. Mbretërit e Balkanit këte pristin dhe në kërcyën në bishpin. Ne jemi të mundur, general. Të pak të në të hakmeremi. Mjafton vetëm një fjale juja me të Sarif Bey, edhe unë do të bëj një masakr të tilë që të drillet edhe fosh janë djep.
Një hakmarrje më shumë nuk është një fitore më shumë, general. Gospod Jakovi ka urdhëruar. Leti. Oh, sa mirë që u gjeta bashkë, zoti Mytasherif. Më duket se kam ardhur tamam në kohë. S'po ju kuptoj, gospod Efendi. Nga deti po vjen armiku i perandorisë suaj. Në këtë rast, shikimi ynë bashkohet në një pikë. Urdhra ullin i hirësi. Nuk e shkoha të qëndrojmë unjur, Nuri Bej. Rrugës, kur po vija, më kujtua një bisedë që pata me konsullin e Rusisë në verë në manastirë. Për qeshen e Shqipërisë, më tha, ne duhet merremi vesh me portën e lartë. Pavarësisht nga kontradiktat që kemi. Tani e kuptoj se ky nuk ishte një mendim thjesht personal, por një detyrë që na shtron përpara historia. Mos e nisa keq bisedën, zoti Mytasherif? Ju jeni bariu i popullit hirësi. Bindeni atë të mos i shkoj pas Ismail Bey Qemalit. Vetëm fjala është e pafuqishme, zoti Mytasherif. Duhet edhe forca. Letë përpiqemi të dyja palët, dhe atëherë lonjati nderuar do kthehet duar bosh. Gjeta dhe Mirarvana. Zotarit Luigi Gurakuqi. Misert. Panderitole. Gëzohem. Shpend Dragobia. Misert. Lymë ketë. Misert. Urdhroni. Jam Nuri Efendiu, zëvendësi Mytasherifit ton, që kanë dejen të presh këllqesin tuaj në zyren e ti. Zoti Mytasherif i paska marrë të gjitha masat për të mbërë në derimit e rastit. E kemi për detyrë të sigurojmë personin tuaj shkëlqyesi. Hirësia e ti dhe Spot Jakovi më dërgoj me ftesë për shkëlqyesin tuaj. Ju falenderoj, zotrin, po sonte konakun e kam tek Demir Arbana. Ju kërkoj ndjesë, deti ishte i lodhshëm, rruga shumë e gjatë. Këto i vejmë në përdasma Ismail Bey. Po sot që në prun e lirin ka dasëm gjithë Shqipnia. Të faleminderit, o birë. Po si ka të në Skënderbeu, lirin nuk ja sola unë. Atë e gjeta në mes tuaj. Urdhnoni, pa që kamën e maro aty unë. Pas të ullë në mbarë, Shqipria jonë. Haj! Telegramin tonë e prapër me të gjithë Shqipërin, Ismail Bey. Gjirokastra do t'i njësot delegatët. Kuse i marën, e ka zënë Greku dhe nuk i le delegatë të vinë. Shkodra e rrethuar, ngarkon zotin Luigi Gurakuqi ta përfaqësoj në kuvend. Urime, biri im. Edhe Korçën kërkon ta zer Greku. I bëm telegram, po përgjigje s'ke marr akoma. Ndërsa serbët po i afrojnë Durrësit. Ta shtova lodhin dhe ta prisha gëzimin Ismail Bey. Jo, Demir vëlla. Ne u kthyem vatan me mendjet mbledhur. Në Bukuresht ne mendonim akoma për autonominë e Shqipërisë. Po kur në Vjenë morën vesh se diplomatët e fuqive të mëdha, fatin i më mëdheu tonë e hodhen pazar,
dhe ushtrit e balkanikve po të coptojnë troje tona, kuptuam se erdi qasti vendimtar. Omëve si e plot sot, po Shqipërin e humbë. Qërnoni, zotni? Mytesarifi Durrës dhe komandant Sadri Pasha duen të piqen me Ismail Bey Qemalin. Shkëlqesia e ti nuk ka dieni për ardhin tuaj. Prisni të demrojnë. Ne nuk kemi kohë të tepërt, zotëri. Hirësia e ti dhe Spot Jakovi dëshiron të takohet me shkëlqesin e ti Ismail Bey Vlorën. Mirë mbrëma. Aki. Ti do të shokirosh Ismail Beun? Po. Sa lira të dhanë për kapar? Tu kishe kërkuar parat në dorë që në filim, se punë me rezik të kanë saktuar. Ta shpijen kokën me tepsi në Stambol, si kokën e Ali Pasht e Pelenës. E di që ke di? Po hiqë prej këtu se përbes bëjnë në e ata. Hajërses! Që patë e mori bekuar, po unë të folë si vla? E më kujton kryt Ali Pashtës, folë. Ulluni, zotërin. Urdhëroni e flisni. Kemi dëgjuar shkëlqesi që kote fundit keni bërë shumë udhtime në për Evropë. Në Athinë, në Bukuresht, në Londër, në Vjenë, në Budapest, në Triesht. Duhet jeni lodhur së tepërmi. Jemi lodhur ca vërtet, po kthehemi të gëzuar se punët e Shqipërisë i kemi vënë në vijë. Na erdhi keq shkëlqesi që vapori austriak ju laq larg nga bregu. Udhëtimi me varg për moshën tuaj. Gëzohem shumë, mytesarif Bey, që pas keni ndjekur udhëtimin ton hap pas hapi. Kjo më le të shpresoj se jeni ndjenit qëllimeve tona. E vetë, efendem. Prandaj së më takon mua t'i kujtoj një diplomatit shquar si shkëlqesia juaj, që e keqja Shqipërisë nuk i vjen nga Turqia. Pastaj 500 vjetë vllazërim nuk bëhen dot hasha në një ditë. Jam 500 vjetë hasha, zotëri. Ashtu? Kam frikë se gaboni, zotëri, që nuk ju njohë. Është zoti Gurakuqi, ishtë teritori normale së Elbasanit. A, po, zoti Gurakuqi, më kujtohet si jo. Atëhere porta e lartë dhe apëlqimin për hapjen e shkollës suaj. A e shihni pra zoti Gurakuqi që ne nuk kemi qenë ai dorë shtrënguar me shqiptartë. Historia fletë ndryshe. Të mos shkojmë më largë, por letë kujtojmë motet e lidhjes Prizrenit, kur ju nuk pranuat kërkesën e saj pra autonomi në Shqipërisë. Sa më keqë, bile, ju prishët dhe coptuat troje tona. Letë vim të hutë të krye ngritje tona të fundit, kur ju dërguam memorandumin e kuq të Gërçës dhe atë të Sinjës. Ju as dënjuat të përgjigjeshit. Ne s'mund të rregullonim Shqipërinë duke prishur perandorinë. Kam përshtypjen se ju bëni, sikur nuk e kuptoni, që dhënia autonomisë son do të kishte qenë më mirë edhe për vetë Turqinë. Nejse, nejse, që bëhë nuk zhbëhet dot. Ne kemi ardhur si miqë. Dhe si miqë duam të mbetemi. Kjo varet nga qëndrimi juaj ndaj Shqipërisë. Fati i Shqipërisë është i lidhur përjetësisht me atë të Turqisë. Ne jemi si vlezrit siamez, kurse muret njëri të shtin tjetri. Lere një rahat të smurin atje në Bosfor. Zotërin, ne nuk i fshejmë qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar
e të shpallim më vetësinë e Shqipërisë. Jo, këfendem, ne kërkojmë që ju të mos ta bëni këtë. Kemi udhëzime të prera. Ndryshe, divizioni ynë nuk do të bëjë se herë. Kjo si pas jush do të thotë të mbetemi miq? Ne nuk duam gjakderdhje. A herë mos na pengoni në realizimin e detyrës sonë së shenjtë. Populli është i papërgatitur, Ismail Bey. Nuk do t'u kuptoj. Të krishterët asë që e dëshirojnë një gjithë t'ilë. Të krishterët e Shqipërisë janë për Shqipërinë, kirje Fotaqis. Në qofë se ju kujtohet ishin të krishterët korçarë që vranë dhe spot Fotin, se desht në përçante. Ne nuk po flasim për vrasit dhe kusartë. Unë jam një nga ta, Hirsi. Kam qenë në qetën e Qershistopullit. Flamurin ndurës nuk do të ngrihet. Kjo është e prerë dhe ne këtu nuk do të bëjmë asë një lëshim. A here nuk kemi që bisedojmë tjetër. Ju jeni të prerë, për ne imi të vendosën në rrugën tonë. Popullin shqiptarë, Sadri Pash, nuk e kërsnon dot një divizion i shpartaluar. Me gjitha te ju farenderoj që erdhët tuaj në nderuat, duke në kujtuar se jeni gjallë, e se keni mbetur po ata që keni qenë këtu e 500 vjetë. Natën e mirë. Mos kujtoni se do të mund të na shkulni me një të ngritur të flamurit, Ismail Bey. Pas do të na keni tërë jetën. Qëndroni disa ditë në Durrës, shkëlqesi. Kam besim se do të vim më mbar. Konsulli grek më tha se në Athinë nuk e kanë harruar vizitën tuaj. As bisedimet me mbretin Jorgo. I thoni ati konsullit tuaj se ushtrit e Jorgos kanë zënë Himanën e po i afrojnë Korçës. Ne kërkojmë që ato të largojmë me njën nga tokat tona. Se i lirojmë e improjmë vetë. Ismail Bey, pa vështroni më me gjak tosi gjendin e Shqipëris. Vëndi është i pushtuar. Serbje do kufiri në Shkumbin, mali Zimba në Shkodën të rëthuar. Ju, as ushtri kini, as shteti nuk e keni formuar. Ndaj, për kraja e mbretit Jorgo është i vetmi shpëtim. Duke kërkuar kufirin deri në Vjosë. Ky është shpëtimi që i ofrohet Shqipërisë, Hirsi? Unë nuk jam politikan, unë jam njeri i Perëndis. Por ka gjë e kuptoj. Kundër të gjithëve nuk dilet. Nuk kemi kundër të gjithëve. Ne duam paqë me fqinjit. Ashtu qoftë. Por politikanët e zgjuar nuk ngulen. Por para dy të këqijave zgjedhin atë më të voglën. Ne nuk do pranojmë asnjë të keqe për vendin tonë. As të madhe, as të voglë. Askush nuk ka të drejtë të vendosë për fatin e Shqipërisë, veç popullës shqiptar. Këtë ta dim mirë gjithë. Ta të sejeni njëri Perëndisë, shini punë të kishës, për tjerat vendi ka Zotë. Natën e mirë, Hirësi. Natën e mirë. Do të fleshe gjaja, se sëndi Ismail Qemali nuk ka përdalë ma. Jor, zëtë një do të rri këtu. Atëhere futu më rejnë të hashi qa buka, të shlodhësh. Më s'ki më rakë se jam sud flej për jashtë. Nuk jam kotë tjera gji. Pse më shef? Nuk mund të lej vetëm karrocën. Po ti, po patëm i epikobure se gjithë të dreqen të verë dhe të zi që i vinë këtu në mes natës e i prishin gjumin Ismail Qemalit,
Nuk sile në rotull për të mirë. Preka e? Dursak. Merroje me deg. Mer. Isofsh. Të rrit nera. E zët një ajote. Jak një rotull. Kur betli? Zene si të dush. Kam qenë i zamë. Na quni e men, po ne u arratisëm nga lufta. Disa shqiptarë të mirë mjohën me Ismail Qemalin, e që prej se koha nuk jam da. A i kje robë të shpis kënej? Po. Kur i ka prej këtu, kam lënë gru në ranë. Djali do t'jetë bojnja 12 vjeqë. E më thu mu që t'flej. Ti duhet flejsh. Se kur shkojsh nesë në shpis, do kesh ko me vu gjumë në sy, hiq. O, qunit e mirë Arbonës. I sërdër. Jena delegat të Tiranës, kruise në Shijakut. Dumë të akojmë Ismail Qemalin. Ja, po shkoj të lajmëroj. Një tjetër, mik. Një tjetër. Si jeni? Mirë, si jeni. A jeni mirë. Një tjetër. Duhet nisëm me një herë për në vlorë. Çdo ditë e humbur është në dëmin tonë. E armik tanë këtë duan. Që ne të vonohemi e ushtrit e tyre të pushtojnë tërë Shqipërinë. Dhe mirë vla, ti nuk do vishme ne në vlorë. Ismail Bey. E di shdo më tuash. Por duash më shumë këtu, për të ngritur flamurin në Durrës, pasi ta kemi ngritur ne. Let bet, si e dojmë i reshqipërisi, Ismail Bey. Po të pakëtën, mirë me një nga djemë të mi tjetë në këmëntime. U tha, u bë. Në këtë arke kemi mbledhur ndihma që ka dhënë populli i Durrësit, i Tiranës, i Kavajës dhe i Krujës për qeverinë e re. Këtu brenda keni edhe një listë me emrat e njerëzve. Punë e mençur, Demir Arbana. Zotë Luigi, bashkoni dhe ato të mërkimtarëve dhe ju lutem merrni në dorëzim financën e qeverisë së parë të shqiptarëve. Shkërqësi, kanë arru delegatët dhe duan të takon me ju. Në rrasë se jeni lodhur, t'ju them për nesër? Jo, po vimi njera. Zoti Pandeli. Urdroni. Ju shkonin postë dhe lemroni qytetet për mbritin tonë. Të gjithë delegatët të nisin urgjentisht, jo për këtu, për Vlorë. Njofto dhe i sa buletinin. Pak janë për një qeveri që ngrinë nga e para, pësa pa iqë. Jo, janë shumë. Si? Shumë se i ka dhënë populli, zoti Demir. Fjala Shqipëri për në shvërdhon veshe. Duhet marrë fund kjo nocion që ka rënjët në djebet e tyre. Kosovë ndorë të asmi të isë.
E, po shkojmë sigurim tanë Shqipni në Sali Drenica. E di, e di, po t'jem tanë duhet të marin hak, po pulset semër. Hakun e madhë dhe t'a marim plan, asme të kërkon. Konohemi. Dhe imroni për Demilvi. Asem, Gjemil, ju kërkonisa. Urnaj. Do të nisin i këtë qast. Ti për ndurës, e ti për mblon. Nuk duhet vritën e rrugës. Do të takosh Ismail Beon e do i thush si sa buletini nuk vënon, e të mos ma ketë më rahu. Ti mblon do të takosh Jani Mingën e do i thush po këto fjalë. Unë jam aty me ata. E zemër të bajraku. Jo vetëm unë, po e tango sova. Ju prifte mara. Tu ja tjetër. Pas kanë marrë vesh në mritin ton para telegramëve. Telegrafa pa tele popullit i qanë haberet ma shpet mërë zëtë një lënë. Ismail Bey, sigur t'i jep një le lëmë kepit, letë shkoj për para në shpi se helbete njerës jemi. Unë harroa fare. Tire pak. Si urnën. Zëtë një lëmë, Ismail Beu ju kërkon. Urnën e shkëllqesi. Merë kalin e shpendit dhe niso për para. Nuk më bëjnë kamët, Ismail Beu. Shko. Mali i gryen gurin, jo më burin. I thuaj nusës të na bëjt e një byrek të mirë. Shko. Dymbëdhjet vjetë, vetëm shqiptarët njohin brengat tila. Si ke qa? Nga shpijet gjithë mirë jam? Mirë. Nana në pëtë i që vjetë. E ka marrësh? Baba mirë. Djalit është bërë burë. Së një afare. Asu. Nisu ti i pari, arove zakonin.
boft mirë. Pa lene tatën sot, më shejton, pa hes nuk e gjaja, hes pra se dhe dëftej karrocën. E pëse si lështë i kalli më lëmë, më zëtë një dëmë, shko mrena se në i mira atu të gjithë këtu. Po shmallu me shpina, haki. Shmallu i herë me gru në rëqyq, se ke vakt për avlinë për gurtës e kakut. Turim, hajde ke gjyshi o birë. Shkoda. Rëm në evit dëhan. Po e vëropi i stotis me i bejt. Po t'jemi të bashkuar e një mandje do t'na njo. Aha, se hatë pika jo rospi, jo. Do t'a detyrojmë ne. Do t'a bëjmë vetë Shqipërin. Si s'kën mërbehu motit. E bërë gjoftë, ta gëzojmë dhe ta trashgojmë. Për të vjerë, zoti Luigj. Gëzuar, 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 lëm. I the nuses për byrekun apo nuk i ke folur akoma? Si shumë nga dalë, po i luan duar. Shkollim foli. Që sot e tutje, do t'i lejma detet e vjetra. Duhet ecim për para, të qytetrohemi. Edhe këto. Po pse? Se ti e njëri Ismail Qemalit, mos e di jo nënën. Korçën dhe Gjirokastrën i pushtoj Greku. Kur kaluë Mirzenin dhe gjuëm se serbët zumë po Gradecin, dhe po rrethojnë nga të dy kratë Elbasanin. Ne duhet nisemi me një heroj, zoti shpisë. Ne kemi pritur 500 vjet Ismail Bey, së bë kem vjeti për i natë. Kiameti mund të bëhet edhe brenda një ore. Zoti Pandeli, urdhroni. Merë dy trima dhe nisu për Kavaj. Të lajmërojnë qytete që rrezikojnë nga hasmi, ta ngrenë flamurin sa më parë. Që ushtrit e huaja ta gjejnë Shqipërinë të bërë. Si urdhroni, zot. Përpiqju të marrësh vesh lajme për Aqif Pasha Elbasanit. Ne do na gjesh rrugës. Lëm, ti rrëqmalu, të presin në lorë. Do t'i kështë dhe ti. Do këthejmë prapë, sa të zemë lorët. Si dush ti imë sot, si durnosh ti. Babë, merë dhe mu me Ismail Qemalin. Dë qifëm i shpetë. Së mund të alejë Ismail Qemalin. Bob!
njerë guve dëndër. Sa është data sot? 25 në ndo. Mos u shqetësoni, po dalun. Dikush në ka prejë rrugën, zotni. Do t'jen hajdut se ata e kanë qef zhurmën. Mle mu se ditë merem vesh me ta. Futu mrena, durin. Si është puna shpendra gobija? Ken ka këtu një bek, që i thot vetës shqiptar, e nuk do me në land kalojmë. Kush është ai shqiptar që i ka zënë udhën Ismail Qemalit, e nuk guxon ta tregoj fytyrën? Unë jam, më thonë Xhafer Bej Kadena. I kërkojnë ndjesë Ismail Beut, por nuk duhet ndesë sherr me turqit që të kemë përgjegjësi nesër. Për mes shifliku tim nuk do të kaloni. Ne po shkojmë për në Vlorë, Xhafer Bej. Ku jeton ti, në Shqipëri apo në Turqi? Shqipërinë në Turqi ne kemi, zotëri. E kishim, por nuk do ta kemi më. Këtë akoma nuk e di njeri. Ne këtu njohim sultanin. Ai akoma është qeveri, përderisa ka ligjet dhe ushtrit e tij në këto anë, ndaj feurit. Por zotëni, e shef apo se shef jemi, gjithë ta burrat armatos. E sapi mund dalë shtret. Yzmeqari bën mirë të shoh punën e yzmeqarit. Hej, dreq, këti shnet i thush, plaç i duket. Hap rrugën, Xhafer Bej. E po nuk e hapa. Qfar, do shkrejni pushtun që i flikun tim? A i dini, sinjor, lërë për këndej është garnizoni turk, i cili ka marrë urdhër të arestoj Ismail Bej Qemalin? Ja përse nuk dua unë të përzim në kësi punësh. A e di ti, more zotëri, përse po shkojmë në Vlorë? Kam dëgjuar. Ke dëgjuar me vesh, por jo me zëmër. Ndryshe nuk do të na prisje me pushk. A e kupton ti se çdo të kjo për ata që nuk na duan? Që shqiptarët po vriten me njëri tjetrin dhe nuk janë në gjendje të ngrenin qeverit pambarur. Unë s'do të derdh gjak shqiptari. Por kam urdhër të prerë nga Mytesarifi Durrësit që të mos kaloni në tokat e mia. Ndaj, ktheuni me të mirë. Atëherë po kaloj unë i pari. Edhe ti e burdhër të qëllojnë. Zotë Luj. Letë bëhe mund dëshmori pari Shqipërisë panvarur. Por dija ma, ti do t'i e shtrathtari pari saj. Karrocën! Në doni ta qoni vërtet Ismail Qemali në Vlorë, më shkoni nga rruga kryesore. Ma tani shkumblinit ju presin trupat e vilajetit Janinës. Hajde, hajde, drejt. Mezi ju arrita. Shtërana sole. Delegatët e Pekinit erdhen me mua. Kavaja do të angresh sot flamurin. Grekët edhe sërbët po nguten shumë. Përveç kësaj, të gjitha hanet janë ndaluar të bujtin Ismail Qemalin dhe të ndrojnë Kuajt. Ka një urdhër arestimi për ju. A e tha një qafir, për nuk e besuam. Duhet të ndrojmë rrugët i bie ma në sëdetit. Do të lodhemi ca më shumë, po... Lëm, që këto fshatare që do të amprinë? Sjurno. Këto janë gazetat që mundat të mbledh në kavaj. I këndoj më vonë. Evropa po fletë shumë për Shqipërinë. Nisu aki. A beret mira, po të këshia kemi zëtë një lëmë? Do ndrojmë rrugë. Nuk do të jemë lushi. Hajtë! Qëndrimi i Francës. Si mund sillet kaq indiferent ndaj lirisë së një populli?
vëndi që ka hartuar kartën e të drejtave të njëri. Në Bukuresht, ambasadori anglis më dha shpres si do të ndikojnë qeverinë e ti në favor Shqipërisë. Kurse tani Anglia me Rusinë pajtohen me kërkesën e Serbisë për një dalje në Adriatik. E pam vetë në Vienë, se si ambasadorët e fuqive të mëdha, mezi pranuan të dëgjojnë zërin e Shqipërisë. Do të dëgjojnë. Fatet e kombëve të vegjil dalin nga dyrë e tragedive të mëdha. Si atje. Kaje, ku shkon o tri? Si, no. Nukja se paska në po në Solano, dupet. Pas kanë gjakosur kështu birin anës. A ka kaluk nej? Ismail Gjemali. Ismail vesë që thot. Qështu shatët kështu? Nuste, shko shpejt të gjera u bashkëtorës. Masakrën e Gjilanit. Po djemët. Mos! Këtot mos i një Ismail Gjemali. Kosër kështu otrim. Kishin thonë prit serbët Ismail Bek. Anë tona i kanë shkretue. Ne i pas ndodhë gje e keqe i sajt, më mirë mos më thuaj, se do të në qahet zemrë. Jo, Ismail Bek, jo. Isa qënë të fala. Gjalla degun ka me kenë vlonë ditën e flamurit. Më rofë shobirë. Ma gjallorofë e shpirtin. Lëm, ti duhet kthesh. Do të qësh korrierin në shtëpi. Pastaj do t'i dalësh përpara saboretimit. Të tjera ti di vetë, mos humbo kohë. Si urdhëron shkëlqesi.
Do t'i esh në duar të sigur të otrin. Shpeni, do nisëm një se ne gati kem karotin. Hajë, Dorin, që do shkojmë shpi. Jo, do shkojmë vlo. E që prasë nuk ta ka njëri nga emty, nuk po shkojnë në dasëm. Po ja, u rrimi të shpendë. Ma lënë mullë. Tjetë në vend tonë, e në vend djemë vetëmi. Përgjigjen për çunin me kokën tëme. Zotni Pandeli, gjithë pa usit që janë bëhe, po i bëhen këti populli. Po të shkruaj ndo njëherë një libri ti, Logjaj, fletë të ti do të mullonin gjithë Shqiprin. Aj! Tu është për popujt, një popull që fle vdes. Kuajtemi se do t'ju duhen, unë do t'ri këtu. Që është e fjallur bje, nuk të lëmë vetëm. Ma bëj halal Ismail Bek, po kësa herë po t'a kthej fjallur. Êshtë natër bje, rotull ka njerës që nuk ne duham të mirën. Më mirë le t'u mbas karoca, se të t'u me dy. Lere karocë, në kjera gji, sa të bëj do t'a paguajmë? Mos e thuj këtë fjallë, zot një paneli. Unë vërtet me karocë ushqej kalamajtë, po këte punë nuk e bëj për shpërblim. Qysh të shti ta marr lumi po mudhims? Po kjo së është më karroca ime. Është karroca Ismail Qemalit që po shkon vlorë për lirinë e më mëdheut. Pra ne nuk e braktis që ta gjeje keqja. T
të lasht në mes të ullës o ati yllë. Mu fut një gosh në zemër se deshat qoj vetë deri në Vlorë. Mos të tjera ati yllë. Ti që tani je në Vlorë. Shpet, Ismail Bey, se natës nuk i djetë. Mos e kini me rakut ti. Natën e mirë, ati. Lushnja thot nuk dim gjë. Po, thjerisht thot. Një minutë ta pyes. Nuk dim gjë. Mos e kanë zënë Osman. E ka shë vel qarla i. Dhe në fjerë nuk dim gjë. Që dim? Din ka vaç do gjesh kë shumë mirë. Se s'tu që e mori lumi këtë punë. Kost, ku i ke telegramet? Kse rada nuk kam telegramet, zot janë. Pyetëm fjenë dhe lushin pa të zdina zgjë për Ismail Qemali. Thonë se... E kanë arestuar? Kështu? Po, zot janë. Po ti e bësonë këta? Jo, zot janë. Ashtu, birë. Që të arestojnë Ismail Qemalin, duhet të arestojnë gjithë Shqiprin. Mendimet e zezën a i dërgojnë armisht e vatanit, që duhet të na e prishin gazin e kse dite. Te telegrafati. Shenjat nuk janë të mira. Po si kur të nisim disa njerëz të armatos për t'i dalin për para Ismail Qemalit. Pa tjetër. Por në radhë parë duhet jemi gati për çdo të papritur këtu në Vlorë. Në të gjitha pikat kyçe duhet të mbajmë forcat armatosura. Garnizonin Osman nuk duhet ta lëmë të dal nga gazermat. Po shkëtira të qamete. Na mundon kjo tokë, i ndjejmë më shumë borgjët që i kemi, moj plake. E po me pleqe me zina, lo djaku. Ja, edhe zjarin e ndesmi, Ismail Bey. Kjo është më i madhi. Se kjo do të jetoj më gjatë Shqipëri. Takzoj, takzoj. Deri tani ka qëndruar si burat. E shikon që këtu nuk është fundi botës, por mezi i Shqipërisë. Trimat i rregulluam për fshatarët e tjerë, baba, edhe kafshat. Mirë, re, bir, mirë. Ullë shpend. A di këtu dhe të shpendi? Tani u reatuam të gjithë. Më rea do të ishit në manastirin e Ardenicës, apo në saraj dhe kasën be e vrimës. Po edhe ne këtu, me sa na munde, do të knaqim. Këtu në ngrohet edhe trupi dhe shpirti. Faleminderit. Me që jenë nisur, ta bështë lirë Shqipërinë, bere mirë që nderove një kasolle. Këtu duhet të vi më parë liria, apo se kam brejtë.
Shumë drejt jush. Ja mirë se merët. Ta ngrem për të zonë shpis. Falemderit. Zor jush. Suar për mirë jush. Zor zot jush. Për të mirë. Po pse me një kokë? Po a nuk është me këtë shqipojnë flamuri Skënderbeu të të ngrijet në Vlorë? Ja si është. Nuk se mëj. Urdro, baba. Ana qep do të sonte një si kyrë. Se em do të fa flamur në Vlorë. Si urdro, baba. Baba, ka urdrua mullaj madhe i Beratit. Pjetuj. Ka bodhën i Safirë. Bujrë me të një bujrë. O që gjelde? Po që bëldum, mullaj i Beratit. Ser vetë të bëjë Karajaj, do shta e këtë gjuarim. U po që mudhës? Ullu. Me efendi, unë jemi njohur në kongres të manastirit. Për mbron të alfabetin Shqip me gërma turp. Mirë ne që në solloj detyre në këto anë. Po zotrote, shka futur kësaj fushë në këtë qamet? Vatani e be u malë, që u bëfsh pasha. Në më dheu, si e thonë sot. Mos je me delegatë të Beratit, mulla efendi? Delegatë të nisi një ditë më parë. Po unë erdha të piqe me ty e të fjallosën për sëkëldinë e madhe që ka zënë vatanin tonë. E kam fjallën për serbët që murën brem Elbasanin, e për malazes që rëzuan Shkodrën. Për mbytet të vatani, Ismail Bey. Kusht të tha se serbët morën Elbasanin? Nga e të gjove ti që malazes të pushtuan Shkodrën? Gjetë mua gjirë rukës që vini nga Elbasani, lafi sigur së kënjë. Nga ana tjetër, Greku ka zënë grykën e Vlorës me pamporët e luftës. Ka prerë kablën e telefonit që në lidhë me Evropën. E nëse s'ka zbritë sot, si thonë, nesën njësa i e përpina dhe Vlorë. Qiameti, Ismail Bey, qiamet. Mirë, vatani. Mirë, ne. Ma bëj halal që të prura aberet këqia be u madhë. Kujtojnë se i dijen da herdat më dhe më pranë të ditë keqë. Urdhërin e Janinës po e dijë. Ngrëve flitë birëm, nuk jam për të këto mopetë. Këtheu të këne në Beratë, siguro kokën. Pastaj nda që merë Evropën. Nda që këtheu në Stambol, se Sultana Hazretleri nuk do të bëjë haram. Që më pandeti, efendi, bura thak që të fshek kokënë, shkujton ti mërë gjak prishur, se do t'i lejnë mes të vudhës Shqiparinë dhe Shqiptarët, që kanë 500 vjetë që po derdhin gjak, për këtë ditë? Unë për të mirën tënde, Ismail Bey. Kushtë ka tërguar këtu të në këtesh nga Udashenjt? Vatani, vla. Vatani për të së Shqipëria. Po fundja, zëta bëjmë asha të rëqinë. Pa të sjetojmë tësë. Mosaroni se sultanin e kemi dhe kalif. Dhe ti mosaro se te e Shqiptarit është Shqiptaria. Ismail Bey, kam ferik se ke marrë me i rysh këtë punë. Për moshën tonë ngutit të e për nuk a hi. E shoj që ka soli është e vogële nuk në mbëndë të tërë. Natër e mirë. Lërë qëtonë ata që ikën, Ismail Bey. Ne plejtë dhe bëjmë mirë që ngutemi. Bëjmë mirë që ecim një qapë me këta të rinjë. Ja, unë dua dhe 4 vjetë në bushqindin. Po tani që arrit atë ditë në lirisë, letë vdesë.
Tani, para se të bëjmë adetën e sofrës, kam edhe një dëshirë. Nuse, si dhe djalin këtu? Ti që po pak zonë vatanin, bëhu kumbar dhe në këtë vatër. Këta e gëzofshin Shqipërinë. U bëf të trim si Skënderbeu. Të lumë të goja. Askush mos filloj pa urdhën të Ismail Qemalit. Selam. Që ka shtyrë në këto hotel Sira, o bim bash? Kërkoj Ismail Bey Vlorën. Unë jam. Kam urdhën nga kryekomandanti Varilleku Tjaninës t'ju arrestoj. E t'ju çoj pranë shtabit ushtrisor. Urdhëroni. Ahere, zbato urdhërin, zoti komandant. Të detyrohemi të përdorim forcën, Ismail Bey. Kur arrestuat Abdul Frashërin, nuk ishit kaq sjellshëm. E nuk i morët leje. Unë nuk e di si është arrestuar Abdul Frashërin, por ju urdhëroj të vini me mua. Po ja që s'më lënë trimët të vi edhe po doja unë. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesin Shqiptarin. A ka Shqiptarën të aborrin tënë? Unë nuk po pyes për atar në utë që u është bërgjaku ujë, po për shqiptarët që kanë besë, shqiptarë birë shqiptari. Unë jam shqiptar. E te me vendi! Ismail Bey, po të më pranoni, unë jam ushtar ytë. Mirë se të vishë o birë, e jo vetëm ti. Po të gjithë ata që e ndjenë vetën ende shqiptarë, mirë se të vinë. Kusht me vizë gargesti, do pushkatohet për të rati! Rati është sot mos shkosh mbas Ismail Bey Vlorës, bimba shefendi. Ne e mërë të padishau, ju urdhëroj, prapësuni! Ismail Bey, juve nuk po më turproni mua, por për andorin, që i keni shërbyer aq vjet dhe ju kanë dëruar si pak të tjerë. Deri se cilit në vend vetë, bin bashkë efendi. I bëj selam krye komandantit Tjaninës, dhe i thuaj se Shqipëria, edhe po t'i arrestojnë Ismail Qemalin, do t'a shpallë më vetësinë e saj. Duan apo s'duan armit tanë. Erdo, Ismail Bey! Erdo! Nuk mund të rishet, do të pa ardhë. Një punë e lënë për gjysën është më keqë se hiqi. Të lumëshin këmbë të aki. Po nuk më prunë këmbë të mija, Ismail Bey. Po këta trima që e majtën kra, e regullun karrosën e Ismail Qemalit. Janë të dërgumit e Lushnjës, Firit e të Elbasanit. Mirë se erdhët, burra. Elbasani e ngriti flamurin, Ismail Bey.
dhe shpalli veten të lirë. Këj është një sjarit i masë, lezër. A qithë pashë Elbasani ju dërgon të fale Ismail Bey, dhe bashkë me trimat e ti, ka dalë për sigurua rrugën të uaj deri në Vlorë. Rrugën e pas kemi të lirë, dhe që bashda në rapengoftë. Korsha e pushtuar ka nisur sot mjel gramenën me delegatët Ismail Bey. Në munges të ti, për të përvajsuar, populli i Korshës ka zgjedhur zotin Pandeli që ndodhet me ju. Burim e birim. Lumër është gadi, Ismail Bey. Cili jeti more burë, cili jeti, cili jeti, cili jeti more burë, cili jeti, cili jeti, cili jeti more burë, cili jeti more burë. Na vjen nga Shqipëria, cili jeti more burës, që na vjen nga Shqipëria, që na vjen, që na vjen, që na vjen nga Shqipëria. Selman vëlla, si të ka mire? Mire, smi. Dhimo koka nga Himara. Gëzaj, e bjefendi. Delegatët e dibrës erdhin që në mëngjes po vendosën të presin këtu. Delegatët e mirëditës. Zoti Hysen Hoxha, delegat në Gjirokastra. Gëzojmë. Jilumshin kambët, vëlezër. Po nga shamëria, kemi në ilajnë. Kapetan Muharem Rushiti në njoftoj se delegatët me demo e minin janë nisur e vinë në sonde. Mirë fort. Mislim pashën, ende në Vlorë kini. E theu qafën për një janin. Garnizoni është në duar tonë. Bukur. Lorën e kemi siguruar me njerëz të armatosur nga të katrantë. Jolund, tani të bëhemi erë e sosim sa më parë në Vlorë. Duava, duava, duava tanget e mia, duava tanget e mia, do t'i marë se së shtë punë, do t'i marë, do t'i. Sikur nuk më besohet. Shiko sa njerëz u bën. Sa tjerë kanë mendjen e zemrën këtu. Sa e sa tjerë janë vrarë gjatë 5 shekuve për të arritur këtë ditë. 500 vjet urë. 500 vjet vetmi. 500 vjet luft. Luft për të ruajtur gjuhën e shpirtin e kombit. Tatem, por nuk kam dridhën vetëm duar, mbasi e kam nga pleqeria. Ti e më i ri se ne aty. Buka e Shqipërisë dhe klipa jonë, zotyn, tu bëv dita 1000. E gëzofshim Shqipërinë.
të shtish i vajzave të vlorës son. Si t'juajnë të majbi? Marigo, më po. Marigo? Sa herë do të përkujtohet dita e flamurit, do të kujtohet edhe emryit më i vit. Ismail Bey, Ismail Bey Shemali. Po ti ordir. Jam Kosta, shpëndasi i postës. Zot Ismail, udhëroni telegramet. Është gjithë Shqipëria aty, edhe nga Misri dhe nga Amerika kanë ardhur për të ruar. Nga kudo? Më rrof shërbir. Zoti Pandeli, ti ruani mirë, se do na qortoj historia pasaj. Elbasani lajmëron se i sa buletini sa po kaloi shkumbinin. Buri Kosovës kërkon ta bëjmë më njëherë Shqipërin, e të mos presim. Dhe ne po e bëjmë. Ja ku e kemi sa buletinin edhe Kosovën. Shqipërin e kemi këtu të gjithë, dhe politikën e saj të paqës e të fqinësisë së mirë, me cilin do që do t'i tregoj miqësi e vendosme. Deri tani, Evropa nuk na i ka dhënë të drejtat tona. Traktati i Shën Stefanit na sakatosi. Mbledhja e Berlinit na qethi shumë vende në favor të shteteve të balkanike. Dhe tani së fundit, ordhirat e Gjavitëve e Turgutëve kujtuan se i shuan shqiptarët. Kosovën dhe Malsin kull më kull i bombarduan dhe i përvluan. Vran pleqe plaka, gra dhe fëmi, kështu rënuan me durët e tyre dhe gjakosën pa mëshirë, Shqipërin martire. E kur plasi lufta balkanike, i pam se ku van Gjavit e Turgut. Ushtrit e shteteve të Balkanit po i ndjekin pas. Por në këtë rast, ata duan të balkanikët duan të coptojnë edhe Shqipërin mes tyre. Fqinjët tanë nuk duhet të gënjen me lakmi. Se shqiptari se duron në robërin, historie shekove të kaluar e dëshmon këtë të vërtet. Ky trual është adheu ynë. Ne kemi gjuhën tonë, zakonet tonë, kulturën tonë. Ndaj sot të mledhur në këtë kuvend të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit ton sovran. Zotë një Luiq, ju lutem, këndojnë i vendimin dhe të vëmë se cili firmë. Në Vlonë, më 28 të vjeshtës e tretë, 1912. Pas fjalëve që tha Zoti Kryetar, Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikun e madh, ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vehte, e lirë dhe e mosvarme.
Durojmë, zotë Kaqori. Vëllezër e motra, bijtë e mi, do t'ju rrëfej një të fshehtë. Shokët e mi të Udhës e të Hallëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më falin. E ruanja në zëmër këtë të fshehtë, jo për vete, po që t'ju atregonja juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundonte. A do të arrinin vallë të ngrinin flamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni, zhbëri 28-a, zhbëri 30-a. Por vëllezër dhe motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruaj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Ky vëllezër shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë! Hyni. Zoti Kryeministër, në qytet po vjen sa boletini. Flamurin? Si urdhëron. Lumë dorë, Ismail Qemali.
Mirë se na erdhe is, qofsh ka më mbar. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.